Qytetarët e Ferizaj nga sot mund të marrin vaksinën e COVID-19 edhe në qendër të këtij qyteti. Për këtë qëllim, në sheshin Adem Jashari është vendosur një tent e punktit mobil për vaksinim në të cilin imunizimi qytetarëve fillon nga ora 10 dhe vazhdon deri në orën 17:30. Koordinatorja e qendrës së vaksinimit Drita Nazife Emini bëri të ditur se në punktin mobil qytetarët mund të marrin vetëm dozën e parë të vaksinës edhe pa termin të caktuar në platformën e Kosova. Ky plan I organizimit të këtë vaksinës është në bazë të rekomandimeve nga Ministria e Shëndetësisë dhe në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Në këtë rast të ftohen të gjithë qytetarët të cilët janë të interesuar të vaksinohen me vaksinën anti-COVID-19, vetëm me dozën e parë mund të bëjnë aplikimin e vaksinës në sheshin, në tendën, në sheshin në komunën tonë në Ferizaj, por për pacientët të cilët do të marrin dozën e dytë, ata duhet patjetër të marrin dozën e dytë në qendrën e vaksinimit anti-COVID-19 që është këtu në shkollën Zenel Hajdini. Po ashtu vaksinimi në tendën e sheshit do të jetë prioritet edhe për qytetarët të cilët nuk kanë caktuar termine në platformën e Kosova, pra pa termine të caktuara mund të aplikojnë vaksinën anti-COVID-19 dhe do të jetë një prioritet edhe për banorët të cilët do të jenë edhe nga jashtë komunës tonë, pra do të kenë përparësi edhe pacientët që janë nga komuna jonë Ferizaj, por edhe nga komunat të tjera që të vaksinohen me dozën e parë anti-COVID-19. Si pas koordinatorës e mini, dele më tani në Ferizaj janë administruar 100.864 dozat të vaksinës anti-Covid. Ndryshe, fushata e vaksinimit për mes ekipeve mobile është organizuar nga Ministria e Shëndetësisë në 7 qendra rajonale të Kosovës dhe do të zgjasë deri të premtën me 29 tetor.